Rüstungsinvestitionen geredet haben. Woher nehmen wir denn das Geld? Wo soll das herkommen? Na ja pak zonë, na Das mos ist po marr heute vesh unser sa. Thema, Shu, shu. weil während in Berlin so Sondervermögen aus dem Ärmel geschüttelt Ah. werden, habe ich jetzt zwei Gäste eingeladen, die haben andere Ideen, wie wir an Geld kommen, damit unsere Probleme lösen. Shko Und to, die as po më Demokratie intra, mos retten. po më Eine intereson ganze po. Ej, ku ku non. Çfarë Për po do? kësaj, shka po ut, po më intereson Gjermani këtu. Na le zonë. Shka të Se thonë? di tash a kam links, a kam rechts tash i kënina. Ha? Uh, ja, e fakt kënina, kënina kam mirë. Që e baca bib, shto jena në lagen tash ti? Ma të tëre pak në një kosha. Je, lagen, lagen, po tha. Ha? Lagen. Aha. E, Po më tha shej, do thonë lagen. jena dikun mes midis Bielefieldit edhe Dortmundit baca bib. Oh. Po e shto janë ata djem të motrës, ato djem të asaj bisë A, tonë. e shqë që këtu ka kanë shtu. A, s'po më intereson hiç ku janë, më ka interesu te tash. Pse? Ja, s'po du me ditë ku janë, bile. Jo mori, të Tash shku. kanë të. Ma bele. Pesë dakika janë Po ato. marrë. ve- Shka po thot? Pesë Wir sind ein sehr reiches Land und wir haben ein Steuersystem, in pesë dakika pa shku, s'ban baca bib. Po, gestaltet und da Franzos. würde ich gerne rein. Le ma bu lajme se s'ka der. Martina Linatas und Felix Oldenburg. Was würden Që e Sie baca bib që po në tokë në Gjermani. Ha? Në Gjermani. Ja, të pas Që ky veni, shtu lagen, që ky Po është është ka uji. Ja, ja, këto janë sera baca bib. Allah, stek këtu ka kapu. Po. Pas kanë mirë zërë karë pa gjik. Ha. Jam të hi, jam të shku pak 5 dakika, s'kena share pa shku. Ani tani u morën vesh shko hin ti, rri, unë dal, he, se pas ka ora boll. Ku do më shku ti? Ha? Po he, që shtu pare. A? Të lon sheja, të lon cigare për u, edhe në gjonë tani. A mos ke shikjo mër, a? Ja. Në Prit, prit që se më folin të kuqën. Ja, më më kanë, edhe ti, si të e dita as vetë ku, Po, më shën zot. ha? Veç që të enë. Thërin telefon. Që më thuj adresën, ty Po, gjeni ma në mirë shën zot. Që shikojmë ky is, a? Që as ja dhe një për temi, thika. Jo, më që po thash mos e kam nipi djalë daduqës. Po, më. Që të athu kumpira, pas kanë mjella. Me a gjokë. Shkoj veç më. Aha. O, nipash. Tona tjeta mira. Me si ka të qime. Ha? Pse? Me si ka të. Nam shnosh rahat. Krejt mirë rahat shnosh. Po po mirë. Që po të bëmë me telefonin në Gjermani? Pasha zote jam në lagen jam shtu, Të rajnë. jam të shku për Zvicër. Ja, ja, nuk kam kohë mu nal. Ja, një pas qërën gëm, mos kesh kupton e sen. Po veç thash me marr vesh që shit e kje, thash atë veç me të po, a jeni mirë, shka i keni punë edhe Ja, ja, të shtëpia, s'jam ka, jo më s'jam të ardhur të shtëpia. Ik më fa shpi. Ah. Ane, ane, që veç mos le gjo kesh për mu, një pash. Hajt. Hajt, po që për 3 dakika, unë jam anena, 4 dakika. E, shtë shirë në... Hajt, Shirë në gjokin. Ciao, ciao. Ha, shka tha? Të shtëpia, tha, hajde gjithë që është ta marrë, tha me pi kafe. Më do që i folke pak si lëz, ari pas kam punë të keq. Po na lipin e sen. Unë sa ashtu këtu në s'kam, po ty, ti dush mi dhon. Kush më lyp? Jo, mërë, kanë punë të mirë, më shyqyr zotit janë në punë, janë ase. Ah, Po, më, jo, mërë, po. sa njerë janë në Gjermani rrin me social. Kush me social? Jo, zotë shyqyr zotit i kanë barë enët. No, e kam pas të mirë, ta jo që e kena tënën, po. O po në sjellshme. A zotë kanë punu të tonë, të halal jo boftë zotë. Ama unë i dhënim kam ta, së më pak arcen i dhënimi. Po e di, po të po s'është mirë, është mirë me kalu, me hi, me fol me ta, me Ja, nejt. me- tash mo tash po des. S'kom fol që sa vjet, tash po pajtuar në Pishnica. Ai, Kur atë- mirë. Hiç. Ane, rrepit i pritëm në kjerë, anë hiqet e pesë. Shka i të anë, be? Që erdhëm, erdhëm, erdhëm. Qëtu? Nal, nal, nal. Pse? Nal është dy pinulla. O, nal, më mos më shtina pa. Që era pa të Me qira, o, dhe A? Me qira. Jo, më më duket e kanë të vetën, po s- më të s'jam konë, ama më duket e Po kanë të të vetën. vetën, shpejt me gjithë Gjermanisë, me bletush me pas ramët. Të vetën. Nal, më nal. Nal, më në të dalë të hecë. Hin ti. Hin ti, miro vesh me ta, rre. Bën muhabet. Hajt. Çu, çu. Që e pa Sabib? O, Martin, Isa Bau, që kjo është e, e ati nipit tonë. Martin, Martin. Me Ha. të skat, mos ma përmend emrin. Pse? A mi qelësat. Pse? A mi, a ma qelësin ti mua e dalë të hecë, jam. Ku të shku? Po të hec ma borë 5 dakika, veç të pim kaj kafe, dalim, është një... Më 5 dakika? Të nipat po, baca Unë nuk ju shkoj në Kosovë, nuk më harru ka ka në udhë, në shkoj në Gjermani, po i të ta e. A në këshyrja Fergusonin. Se? Po karalla ka që gjallë, në Gjermani me, me Ferguson. Që? Po, e kanë marrë për punë, baca Bib, ka bashën e ka sanat e Se s'ka traktora këtu. A di çfarë ursuza ka këtu, bre? O, baca Bib, lejo Në këtë rrë që ngrit mëlaj. Jam të shku dhe se i thash jam... 3.000 euro traktor. Unë jam të shku ti të rritë traktori, pak 5 Po vjen në Kosovë që kjo vjen, të Baldes ka të shkon, të me shkon, të nona vjen, këtu kishe e ka bo nonë. I ka diktu në sa që ka në sa. Ja, a unë që interes gjë nuk jam. Kur e du dikon, ja e du, ja s'e du. Për pare s'e du unë. Ua, hajde daj, bre. O, nipa ashtu nga qeta. A je për me fortë si je? Si je? Ku je? A mu i ta lodha? Nipin e, dojs, a vlodha jo, a je mirë, Që, Shka si keni je ti? punë, qysh jeni krejt, Mirë. familjen e vete, Po kalojnë, djemte, Po po na. shyqyr zotit, shyqyr, shyqyr, shka keni punë, Po kalojnë. A jeni shyqyr, krejt? Mirë. shyqyr, Ti e dhashë. pasha zotit. Hajde mirë se ke ardhur. Mirë se gjetëm, po ja sem të himra. Hajde, hajde. Jo, por Ja s'ban pa hi. Ha? S'ban pa hi pak. Po e di se s'ban me kon të shtëpia atje, po këto ti pe din doj, këto S'ka lidhje gurbeti hiç. i ka punë si ti Njëjtë, je me si, punë. Ha? si gurbet, si këtu njëjtë, si E di po i ki punë toa, ki me shku ka unë, ki me shku kona, Hiç mos tani, pa- erdha që të kam se jam jam edhe me bacën Bib. Ai, edhe bacë Bib e ke marrë me vete. ja. Po, e kam se kam të shku për Zvicër, e atër tha po ai tha po pres tha të Hajde, kjerët hajde thuj, hajde thuj, Ha? sa gale, nasht, hatri i nanë, thuj, hajde. Po ja, ja, se Po, s'ki po, shef as te, a? ja, ja, mere, hajde, hajde, O, baca Bib. hajde, thuj. S'po ngon më ora. Ec më hajde ka, thuj. Hajde, hajde, baca Bib. Ej! Hajde, hajde. Hajde, mërë. I ka jetë hatri diçka se ase tani pishe. Hajde më se s'ka lidhje. Ai në krejt. Mirë, jemi. Vllazit këto e. Po Të kalojmë. shtëpia atje, Rahat. apo shkon hiç? Shpesh. Po, shpesh, po, ane mirë. bravo të koftë. Shka i keni punë tu? Po i mirë të, po nuk ka A pas. kjo- Që kjo po jam konë edhe i herë, po tash kam kam hasi pa. Që kjo shtëpia jote është, a? Po, Ane mirë, shumë, mirë, shumë. që të po rrina, Ane mirë, po shumë. punojna ka pak, Këto jeni bashkë të tonë, a? të tonë bashkë. Po, të. ane mirë, shumë. Qese. Hajde baca. Hajde doj. A je si je? Po po mirë, mirë. Isa është ky, Ani, nipi i vogli është. Ani, shyqyr. A kryer? A? A u ngine me ta? A fole me ta? A i dhanë cigare do? Ja, ja. Pa pi kafe s'ba me shku. Hatri i nanës, Kafen se kam piju. hatri i nanës, Po, se edhe hatri më kam vetë në të. e po e di bë nipash po e ka munu rruga, e ka Ja. hek kesh. Na ku vijëm një dy herë. Pa, Baca pa hin me ana s'ba. Tash pa kaj kafe bile pe pi Jo, më se erdhe. kafen në ty nuk e piju. Pse, më nuk e pin kafe në ty në Ja, ai. Pse? Ja, kom po bën një herë, nuk kom thonë. A zot të pontato. Hajde doj. Po të thonë cuk, në cuk. Hec marr. Hajde mos e Prija më nipa. më ardhe te dera mos me hin s'ba hiç. Hec marr, mos e bë budall nipit. Qysh më ardh doja te dera mos me hin. Ani dojmë të ka. Qysh po ka ftyrë, më më thonë dojmë. Po nipa Sham shijon. kanë bo më këta. Shka të kanë Hajde, bo, doj. s'm- s'm- Ha, po kjo. Tash le. Rri dy dakika që të pije i gotu edhe Hajde bërën kaj kafe. Kur ba Allah s'ta bëj. Hmm, Se morën qafë në tërthu. Në prej dhe në besë. Ulë. O kof mirë. Mirë se keni ardhur daj. O mirë se gjetëm mër. E mirë se E, kena Keni gjetë. marrë kohë me ardhë Pasha të nipi, se ti e kanë gjithë i ardhë. Po. Ti gjithë i ardhë. Po tash Daja Bib s'u kon kur, ky ka qellu ka pa ku Kosova. ka metë edhe hatrin tash shumë, po Po mos e përmendni tash nipash. O kon shka o kon përpara. hatri i nanës sa gole. Jo jeni nipa tënd. Nona ju është bije jona, a zotë s'keni kanë më të ngot për ka ona gjakit. Qashtu, S'kena kanë më të ngot, a s'keni kanë më të ngot se neve. qashtu. E shyqyr Zotit edhe jo ku ke mirë, e Në më të më të kom shahin në i bishit që kom së të këshi se sot këta. A dhe? vetëm nipin që shini vetë. Kom e vetë. Qysh je daja Bib? Punë për mua. Kesh qysh kesh, punë për mua. Ajo mirë, as jam mirë, punë e jam e si shaor kur, po më pruni që kë. A din, po të kallëzoj se unë, unë kam nërsy, ma sy s'di. Po i hatri, Allah, hatri i Allah, tin edhe i nanës, se aso s'isha fol hiç. Ah, no. Këta djem tuja na, hajde, hajde thuj le të vinë. Po. Hajde, hajde se e narë dajt, hajde falju dajve. Hajde. O ta honsha nipin, qysh je, si je, a je mirë, apo lodhesh? Qysh e ka emrin ky i madhi? Ky është Anisi, ky Amiri. I bak. A mirë, që shie, si je? Shëlden? Është vëllë. Po më tjetër. Vallai që. Ulu, ulu një pash, ulu, ulu. Ulu, ulu, të të se na kanë ardhë dajt. Ai Pje? Të pasan rrit fëmija, janë rrit, mashallah. po, po, mirë, mirë, po punojnë. Ai ke feju, ai ke martua, ke asja. A? Po njonin po që të madhën, po ke i vogël edhe pak i vogël. a. A, mashallah. Krejt. Po vjen me kohë kur pe shoh, ja ka kput, kryt, miq ton. Pse po pirohesh? A? Pse po pirohesh? Pse po rrah? Po. Ka ka do. Pasha zotë, Krejt krejt e që ka shtu e bo. keni posa doj. Me shka tu ka feju ky me naj gjermonka? Rahmet i pos shpirti. Ja, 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 më çfarë gjermonke. Jo, mër- Ja, më. Qysh më martu, qysh më feju me gjermonke. Po ti po tham se. Po që si mirë, por mos është një dreshje. Ki bre? Djali, djali rritën e ma drejt se ti, ma mirë se ti, ma se. Bëna Një pa ma- shka i ki punt? Mirë. Shëshini krejt? Krejt rast. Familjen e vete? Shëshir zotit. Bukurosh, a mirë? A më më pju një baba me buk? Mirë, mirë. Se Gjermania Po lek. punohem ka pak. E shka i keni punt me i dorë? Po mirë, po punu ka pak, shto? A? Po punojna, Ani mirë, shumë. Ti doj? po bohem i darë. Qe ku jem? Qe? Erdha ashtu, mirë jem, apo më sheh? Mos fal budalla. Mos fal budalla. A, Martin, Martin shumë ke bu. Kjo nusja jote, a? Po, hajde se na kanë ardhë dajt, more, hajde falju dajve. Po ja, mos e ngushto, mos e ngushto granimin se kanë masë. Nusja një pe qysh jeni, si jeni? A je mirë? A, ba. Qa i keni punt? Mirë se një doj. Mirë, bos, mirë, po po mirë, mirë, keq, jena, keq në shpu, mirë. Bëna kaj kafe se na kanë ardhë dajt. Ja, për mos e ngushto për Po, po. njerëve, hesh. Ja për daja për kanë Jo, hogë s'du, das Martin se në piju. nonë se. Valla dikush dikush se meriton veç. A është? Që që është gjumë me fjalë. Po sheh, ku i ka go keq, keq babës vet nënës vet. Që që është gjumë me llaf. Së të gjujt me lavë, Ja po, po, bebi, ki dikush një dikush se meriton. Po s'ta pi me kafen. S'ta pi, dy herë i ka me pi vet. Po mos e pi. E, E, qa? një pash, ti Bacabil, a mundesh më më kallzu, shka u konë se bepi jo që nuk Shtash, ha? Shtash po do me të kallzua. O dosh më vetë për ullë, Martin. Ma ke kallë barkin, dosh me ditë. Po pse çka ka ndodhur më Bacabil? Unë jam konë 100 herë kur kur s'mi ka mbajt hunë shtrem. Gjithmonë zemra Gjithë ma ardhë, so herë- gjithë u konë Pasha na ka vizitu. Zotën, so herë ka pos mundësi më ka thirr për Bajram e kam thirrë, ka ardhë, kena ardhë. Kanë vjedhë, Ha? Martin, ka vjedhë baba i ti me nënën e tina. Det. Kanë vjedhë? 7522 marka. Jo, be çfarë janë. Jo, be s'është e vetë. Qysh më ka vjedhë, shka të Ja, e hajnia s'kallzohet, e tamam punën pas kallzohet, e vladit e, e kum, ta kum vjedhë dajin. Po këta janë nipër, më këta s'din gjë, ta shaka shaki po, shaka na pas na më vonër. Vish pak. Valla nona mërzitet shumë të përmend. Po, mërzitet se e di çka ka bon. Di shumë ka Biba, vjedhë, biba, normal, tash, biba. po. Halal, Edhe s'ka bëj ky po. valla e përmend shumë. E përmend. Va, unë ju përmeni për të keq. Që po të kallzoj. Të ku morë ta shirë, mohina ashtu, njët se po ta, se po të kallzoj drejt, do mi ju kursy. S'do që ku këni edhe këtu ju djem. Ngoni mirë, ngoni mirë. Para 35 vjetë, Au. Au, baba i shti, ja s'ko a doj, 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 po kur ti ah me shkoj. Baba i shti me gjithë në unë e shtim kanë vjenë në shpit vetë. 35, sa thash? A, zotë vesh ti. 7522 marka mi kanë pas marrë. I kom pas të 3-4 finik, po ato, s'pi përmeni, ato janë tima për smuka A jam mirë, shko bëj më një shpozore bë djali jem. Hajt. Shko në ben tu, kajt, pse, që. E! Borës mi kanë pas, edhe mi kanë borës tanë jetën kur halal se kum bo. Për shta pse, ju, pse, për shta pse? ju, për që ta, jeni detyru me arë në Gjermani, të e pas vërin e ju, edhe jeni arë më keni hinë hak, punoni këtu për, për 2000 euro, mi më di që i doni 300 euro, ha, se e di ju në, Kush për 2000 euro? që ta, pse po këtë që shpia vetë këtu e me qero. A, e po vesh aty Isa bau kamiona. Ja, traktorë. së këshyra së më interesoj, bile. A? Ja, unë e këshyri temën, dy goj buk, dy goj buk, po e jam jo. I kam gjemë shu që është në si mulla, në shpi, një me, ka A shpia. po punojnë djemt? A? A po punojnë? Ja. S'ka nevojë se unë kom punu për ta bëll. Si shti gjemë punën. Që shkom jek për veti, gjemi i kom thonë hanë gogës. Ja, s'punojnë sen. Punojnë, a? Ja, ja, nuk janë gjesin hiç. Punëtorë na vynë gjithë. Kush me punu? Gjemë të mea? Po s'ka darë, baca. Me di që jesin ha. S'ka A dhanë darë. përdhome se heq. Pse marrë? mo? Ju, bo se si pi. Nejse, se kem të fol për shka jeni idhnu, po Ka që do 20 euro nxjerrën edhe në Kosovë ditën. Po pse aq shumë kam jetë hatri? A? Pse? Shka, që të puna që të 7000 marka. Ç'është kjo puna baca bim? Qysh bre dojës? Pse atë shumë të ka met hatri? Ti, ti, ti tu ka ke djalë i ri, nashta je rrit në gjumuni këtu ma shumë, e di, e di që Në cilën haki sene keni haku. ardhur këtu? Këto kena ardhë... Jo, mas meje keni ardhur. Po, po, mas ti. Mas meje keni ardhur. Mas ti. 90, unë e kam marrë 91-ën. Jo, na vonë në ardhë, na na ardhë në 2004. Ah, peshe. Dhe 12 vjet për mas. Haj çka ke puna fol baca Bib. Se tash mos mos e kena ardhur deri këtu. Tash do të mu bë sebep mu Po, mu mshel kjo mu mshel kjo punë A se- zotë po. Unë e kam Unë se kom ditë atë që kam puna, po Kur e ka pas fiju, baba jot djalin e madh. Erdha unë në dorsëm, si doja të nipat mo, si dajmë ju menën e me juve, e, e i kom morë, unë ju më konë marak mi morë bija të sen, po krejt tash e mas, pjas, veç edhe stopë ta thomë. Krejt i marrë, veç në në tonë kur s'ju marrë me marrë. Pse se keni vetë në në ju, pse? Ose aja, pse s'ka kalzu? Në me lozëm kjo që tërsen. E, po du me thonë. Kur ju marrë dhe në aty, erdha si o mas miri, i nxjerra një mi marka kur se harroj. Po ti pata Se u qone. kon. po. Tash, tërës mërtë. Se u kona det, me lonë. E, këtë aty kushëri, kushërilla kjo të farefis, janë nisën, do i shqit ka 10 marka, do nisën, me ka qik. Po. Njoni i qiti 500 marka, unë për i nuti. Ballë më kanë gjegë edhe që aty, që të një marka. Kum kojte, kum morë në shpi, që i lash. Pi i notit, veç pse i qiti ai 500, unë i qita 1000 aty. Tak, edhe, najtëm sa najtëm mirë, bëllë, ha, 4 ditë dorsëm, unë si e kum pas desh, jokën, mos e kum vesh. E di. Të menu që të mutra, thashë di ma le dikun, kur e vesha jokën, këshim, hap hap, hi shtin kuletën, shtin durën kuletën, shtin a përgjepa, 7500 marka doj, që aty në shpit ju kanë hu, ajo më ne ke me thonë dorsëm këtu, su dit kush po hen, kush po del, Njeri u kon aty. ku me ditë atë darsëm, kush sa hi, kush u dalë, kush... Pse mu ka bash të nona aty? po që ato i kum pas krejtën se pa ta shit një mal, Pa për që ato e kija? po për që ato e kom se pja, so i Po ditë kur 7000 beridos marka, kena, 7000 marka bojnë 3000 euro. qysh? 3500 euro bojnë 7000 marka. 7000, i kum dhonë 7000 du. E çto e ki gjetë me ly pare. Dy mi lyp, po ky vetë po thot po t'i japi, se që Se doj pare për Jo, shumë ma shanë pasha to. zotën ta. Jep jep Shka doj ju? veç Jo. veç Shka ju, njerësën tema, po o, më halal i kom Jo, pas, ma baca Bib, ka kom kërkaj shit molin e Po babës. një pash nuk ka marrë Jep, për jep, to. Allah, Pasha zotën se pi vjen sikur me parë me pa ly Porja pare. jem s'hup, kur, Po, baca apetë, hebe, më që qartë, Baca Bib i vjen sikur nuk kem t'ja morë, I bjen të mija t'janë, I bjen ma sa jetë që apet në xhep temi. Baca Bib i bjen sikur me parë me ly pare, e ja ka marrë. Ja, unë i për- kallzova që si sharë kur, që këm ka pru, se kur si sharë. Ja marr Po, pare i- mos e shtyt dorën në xhep. dhe po daj se Au. hatri jo të i nans. U korrekte. Sa gale. thon. Ja, hatri Ja, të ja. po na bësh si çfarë po të thon. Ta përmeni tek te na deksh. A jena a a A jena je a je që tash është mirë? Ja, Si e mirë, ale? ja. Hala Kishe ma tash- fello puna Martin. Tash mos i më raportet, mirë. Po shka shumë tash mos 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 janë më përmend mo hysën e sa se tash ti shosh del tek ti. A më thoe, për shka u konë që të fjallën, dhe tash të qes fjallën në vend. Tash po kallzoj, qyre bac? Ju, Ni pa shakon ai sen tre mos e nga këta. nëna ju vllazni s'ka pos. Po e di. Veç e mut, di. shtatë mutra. Eh. Au. Asnjë ato gjosht s'kanë lyp hise, ato sëj. Ish pas, ju kish pas më tek, nonës tonë, edhe babës tonë dhomrit tem, me orë me thonë, dy hektar tokë, ajo lyp ke hise, the kjo është e jemja, mas, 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 27, 20, mas 29 vjetë, Le bra pun. mas 29 Mos e vjetë, përmend poshtë zotën. të hisën the ke e du unë e këtu, ani, ani dhonre, ani, ani kur the ke aj, Baca Bib, unë vi marrej shpi këtu. baca Bib kur pa dek mizha jon. Nuk ka pas kuqit në tri sene. Ha. Ja vi marrej shpi, the ke një, ja e shes, dy, ja lem vita punoj orën këtu, the ke. Pa një ka takuan hisja e vetë Hisja i nonës. takon, Po na i Hisja i takon. takon, si Puna bis, bre, si bis, si... Si djali si Si djali, shika, si është ashtu. qika. kur së kon adet, bija mi u dhonë hise, kur hiq, si që shkon të burri vetë e ka me hise, me keq aty. Ja, Se kur po desi s'ka- s'pi bina pet, S'ka në ashtu. katun po peshtim, ku ka arnu që aty. Au. A, të Ja, mos janë kry. zonë venin. A ban me lon që që ti. A, më shelëm që të farë A, punë mshelëm se që u banëm hërë. Jo e mshel të kun, ashtu këtu se kum dhonë kur. Pi që aty ti kum pas përzonë edhe mo kur si kum prinu. Kur. As që kum shku kur. Hiq. Një pasha pedhez. Jo të rrit lere. A, se se pina? se pihe që. Një pa pe dhazni. Sa më kanë bo mu këta? Apo ju ngon baba? Ju. A? Qysh më ju mos. A, s'kta se ngojnë. A, zoti Sa janë po se që ta ngojnë. A, a që poshtë, apo shkon hiç ka Po shtëpia? shkoj, vëllai? shpesh shkoj, Ha? shpesh shkoj, çdo muaj, çdo A dy keni javë. mujt me maru në shtëpia Po nëse? ka pak që shto, po po, mirë, mirë. Për me, por zotin. Po, S'ka po, shpi. mirë. O, Son atje s'jam kon, kur herë atje poshtë nuk jam kon te ju. Jo, se kanë këtë vendin të tjetër që na dalë, se kanë E hiç. ai i dyti, vllavi i dytë është atje, a? Se që këtu ka pani. Vllai i dytë atje, ky i madh është këtu, Ku është i madhi? këtu i madh është te Hanoveri. Çka i ka hallet? Me Ajo i dore, është- me ajo sen. është- Ajo është darzha vete. A? Po. Shëshir, ai shëshir A, zot. Na pejtina i kena këto senet krejt që Ai, kena marrë shush- kom. Qëre, a pe shoh që ja din vllavit të madh? E, e rujnë vllavin e vogël, apo më jeni mëne atij vllavit mes, atij i dytit hiç. Ati mas shumti. Për me, por Ajo zot. është ma, ma, mas shumti që jeni mujë. Edhe ata që janë në Kosovë. Ajo këtë të shtëpia tjetë na më keq. qel, na i kqyr shtëpia, na i qel derën. E nona, e kqyr nona. Nona apo rrin këtu atje? Ja atje rrin nona. A pe sheh? Ka herë vjen veç tashmë, jo, ama Edhe unë e kam lënë nonën atje. Me bacën Bibe Ai- dhe ky e kqyr. Po je kasion i shkreti. Jo, me, me, me bu me hek, se kur te ai pas ai mas mirë ti ka punë dai. Për me por Ai zotin. në Kosovë ka Ai mas një mëne mirë ka paka? Shumë i Po nimojmë. dhe çaj diçka. Me mujt bile ka i 500 E shemi merit- ashtu. I nimojmë shumë, po sa duhet ju, se ai ka meriton më shumë. A ty goja të lumt. Krejt Se e kqyr nonën mirë, Krejt na Mara- gyrbexhit, gyrbexhit çka jena. Krejt na nimojmë në Kosovë. Edhe unë i nimoj. Pasha e di, e zotin. di, e di, Që shë Për çdo muaj ka Ah. 500 franga. Mos rraj se ju. e di. Ju. As në të. Mos rraj Martin. Mos rraj Martin. Bëtë ku më duru. Këpu të të rraj. Ku po shkojnë e që 500 euro, e që 500 euro. A për do se që ku i kam 7.000 marë kështu, merri krejt. Hajde. E mos më shorë mo. 7.000 euro, 7.000 euro. 500 euro. Pse pi merr tash ti? E për buzë, unë parën teme të dhonë ty. Një pasha është e jotja, je me Po, qira. çfarë me Jo, jo, qira? Jam, Ha? jam. E jotja, e egzakt. A? A? E vetja, po, që që Pse me... Pse me parën, brali? Në me ka Ko be shpi në gjumuni? O, mos e harxho o doj, mos e harxho për nuse nipit. Në me ka ka doja Jo, më dhe të harxho se kom bir, po. bir. Zotë ma shen e ma i poshtë. Ke, bakllavën e bajramit. Mos fol budallashe, baca bibletash. Të hongë të mos të hongë li. Ha, a, ty goja të Të lumë. hongë të mos të hongë Të li. hongër, po thot mirë, mos të hongër çudil për jashtë. Qështu po do me thonë. O, ma bre doj, mos... Hajt. Edhe turtja e bleme. Ha? Turtja e A ti kishe bleme. me konë... Nuk ka e qështë. Shto lej, shto lej nusja një petish mos ki dert. Ja, hat sicher. Faleminderit shumë. O, të rrit. Kono që kjo? E jotja. Ha, Mos më ka qitë në sen. Shka ka pas me shit? Shka ka me shit të? Me më trullau. Shku më bëda, o pije shit kafe, se pasha zotë, nuk kemi jetë me shku kërkon mo. Pse more? A më këni ju? Po të Po që sham ka shit në sen në kafe. Pa i tash me një po shkon. Kush je ti me qitë shkon? Pak. O isni. Më rëdoj që të ama që të. Pse? E di unë. Pse ama që të? Po doj nuk është ato që ka të shkon mene, mos u tut për atë punë. Ka qitë në sen kafës tem me burrin e vet me pshtu mu më më zehru. Jo, më se Ja, ko shef kafen me kajmak, ky e ju dok ma me kajmak, ju dok se me kon me Ja ti, la heq! Ja la heq! se me me pa desh me ti qafe, më të kisha hiq. A, zëtë. A? Po. Që rëdoj? Unë po të shoh që kogja pas keni farë trupi e do gjyksa, e do kra, do bicep, do triceps, po unë s'ni hiq. Anite, i zajft jam, po i thajt jam. A do Se mi më qetë kukër shpinë, sa A do mi mocë. shi- A mërë, qitja. Qitja, që se fitomën. Se je orë me Kur Dajn dush Martin, kopni, mu ish më Jo, më me- shpinë jo, në me- fund një që. je orë me Dajn Martin se ti ndryshe ishe do për i qetushe. Valla ju lidhi dyve të më nuk ju bëj. Që në më shumë nervozo se po t'i thaj me shka ka këtu. Që ku e ka qitë kodën midis të burrit? Cilën kod? Që? Bazenin e? Po çfarë bazën kod? E ka nuk pi banjës e ka qitë këtu. Bazen më është do do në lohen baca bib. Ku ti kish rana të ban, bazen atë e ban. Edhe unë e kam bazenin. 30 euro ku morë në pazar. Ja u fry. 2 euro shpërtu, ja u kom gjitë me kit. E, u që shto valla një pash. Ah. Mu bo Ja qefi ke se ja ke pika daj. Shumë E faleminderit, ti. pasha zotën, po tash na ka shkep dujon ja, na ka shkep gërbeti. Qashtu. Shka ki me bo? Qashtu. Ama ti e deranin, gjithë e ardhë. Gjithë e ardhë ti. Shobe, po tash. Zinxhira është originala. E, tash na po shohim ka dole. Ku është më qu? Ja, pa, pa hongër drek, pa hongër... Ja, mar, ja bër burr se s'jam ka du më asë. Ha, baca biba i ka du mu shua? Pa, pa, sa bon kry hajtë në matë? Nuk i lëshaj kurrë, edhe me bujt, sa të këtu me bujt. Ja, bër një pak. Pa, Ja, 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 po, stojmë se. kısmet. Sa i bon? Jena për rrugë, jena për 1100. 1500, 1100. Ja, Çka po thu? 1100 euro rrugën, po të kom. Ane, çka ki me bë? Tash kjo është e ri, i rritet hala rruga, e. ja, me shku sa të zbëheq. O një për Kena sa me dalë me hongër sill dikon, Shumë faleminderit. mirë, A? me hongër buk, edhe me bujt nashta krejt. Ja, moj, sot rri, këtë të ta, pa, Ja bër se s- baca bib. Ho. Po thot me ne, me hongër i drekë me asi, po thot. Ja, ja. Hajde mirë tha? Ja, be, po diçka që ky gisht po më dhem, e tani Po. po ma lyp me pështjell. Ja, për drek nuk jena, erdhëm të po, mirë shyqyr tu ka, ke ani shtëpinë e gëzofsh, edhe kodën. Ja, pa, pa hongër drek, s'ka me dalë prej tushi. Ja, faleminderit shumë. Ja, më Shkolla, s'ka. ja, ja, se tani thot kanë orë për një bark buk. Ja, marr se nuk e Besa atë këtë ku të qesh, që është me hongër me pite s'pretan. Oh, Ja, valla. ime, a penish. Ane, apo shohim prona. Po që, Apo pa, shohim po po dalim dalim. edhe Anë. për... Hajde. Hajde. Zoti u dhash bereqet e për të mirë i arshëm, doje nipa e kumore krejt. Hajde, prina nipa. Hajde. prina. Ku po shkojnë atë Fergusonia? A këtu jena në Bartonin gjatë ka, ha? Këtu jena kretë në Bartonin. Po. Ani mirë shumë. E, be, do, rri, rri. Rri si i rije. Rri si po shkojmë, ha? Is, ky është parkingi krejt më hollë, sa? Jo, jo, kjo veç i joni. Ha? Kjo veç për neve është parkingu. Oh. këtu. Oj, mashallah. Shkon ky Hamer, ha? Kjo është Hamer. Sa e pagun qiron e parkingit? Ja, ja, jo, unë kjo s'pagujmë veç qëre. Jo, jo. Ja, po, edhe të krejt. Jo, bos, Jo, jo, këtu s'pagujmë qëre, heq. A, zotëm. Jo, unë është. Unë në Mercedesa jam marak, se unë i njeki nipat, i njeki bijat, po të kallzoj kam marak ma se. Basa bi bos marak ka BMW-ja ma shumë, po s- A ju të që ke BMW-ja? Ja, jam, ja, që BMW. Nime. Po. Sa pare i bon kja, i bon? 5-6 mijë që ti bon, ha? Po që ato dikon? Ma kjo e bani 100 kusur mijë. A, ma. Po, po, nuk, veta për shtëpi sa i bon, shtëpia në shi. Is, Veta për kerr. ti je edhe marakli i kjerra, va? Marakli i kjerrëve, jam. Çfarë baca bi? Sa është ajo? Krejt, në krejt Kosovë, krejt shqiptar, ku janë, ku i kanë kjerrat e forta, se t'ja shohish qatë shresh aty, Çka do të thonë? është marakli të kjerrave që janë. Oh. Po, zëtë marrë bu. Çfarë? Sa i bon dugona këti? Po Po një, shka ki? një 20.000 euro, 25. A, shumë. A ki o bërë dhe ane, ja? Edhe ne kemi bërë, ja një, një hektarë e gjysë, që një hektarë s'po 30 are që është. Pse s'po morin ai gjo? Po e vallahi, s'pa ke vakë mori se kështu ljo. mojt. Një hektarë 30 are tua qëtu? Që të? Një pa me qera. Dhe ven. Po këta ç'të thojnë? A? Këta ç'të thojnë turën aty. Ama me qeroj. Edhe që aty ku hine me kerr. Edhe që ato e malik nena e pisha. A shkojmë pak te vegla, sonja Hajde, marak shkoj. veglat punës. Ane, hajde, shumë. shkojmë. Ju kanë ndrysh. S'janë tana këtu, po do që janë Aj mashallah. Edhe kjo pjesë është e jotja krejt. edhe kjo pjesë e jo një, Sa pagera i ki? janë një gjashtë është. Ah, ba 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 ba. A si ki krejt këto, a? Jes, janë E krejt këto. shta, po shka e ki marrë, shta? Këta e kom marrë për qef pak, ju më rrit me ta kom punu me ta, Po? edhe e kem malin pisha që i prejna, A ti punon edhe me pisha? edhe me pisha punoj. Po? Mujnë e 12 punoj me pisha, i kem një 5 hektar pisha, të milta. Jo, mërë zëtë. Po, Që për, kur fol më skufsha për bagera. Që ky, o për mua e kena pas edhe na një qësi. Ja kam ble valla unë, ja po bleva e di që e ke pa ble triti atëherë. 7000 euro ja po ta ble e shiti ky për 2500 e Amo shiti. kon 33, pa kabinë që I kam vye, bre, i kam vye paret për Ka për shku në ka- ka- deti. ka- ja, ka- dikon. Ku më shku? Në deti, me siguri. Ka pas blloku. A në deti ki shku me pare? Kum një që në deti u shku me ato pare. Se doj pushtin. Qashtu kum një? Jo, më Martin. Po zotën deti ka shku me Deti pare. ka shku me Aminën, e dihet. Jo, bre, për, për, për nonën. Për Që u pas mua atëherë. Që u pas mua atëherë për lekostreve, ose për gojve, për sen u desh me shit, A, s'di. me hek. A daj ma zere veten hujit. Pasha zotit, pasa hec puna Pirollat ku. Këto i kena malin, e kem blet, kem... Edhe edhe bletjet të mojta. Edhe blet mojnë e për qef. O? Po. Sa copa i E ki? ka ba një vlla në Kosovë, e ka marak, mjaltë e moj haku i tina. A shën mjalt pikë unë qenë atje? Pej këtu që i qojmë ka 500 A originala e përzin me nësa. jella original. Veç, Po për shef të vetin, po veç shkofshim blet me ble vetë, Sa që qerë. pa i ki? Janë janë 100 koshiqe. Këtu i mona. Këtu që të të maljen. E që ky mali jot ja? Ja, mi është mali. Qyre bacë. A pe sheh gurbeti? Shohet në 5 të sabohit, me djeme, me fëmije, me grua, me krejt. Alla kur thonë si. Te këtej në 5 në ksh. Pas, mo çu. S'pa e garë. Ja, se që është në gjashtë, mas lartë në gjashtë, të s'ki qarën. Ja. Ja, ky vishohet e fal sabohin, edhe flen apet të këtej 11, a 12. Ja, Ja, po. ja, ja, be herët më çu. Shka bën njeri herët? E shka të punu bash saksesht ti, shka shka po Na punon? punojnë në ndërtim, do me thonë shpijat komplet i marojnë, i, i renovojnë mas shumë ti. Po. Me, me, me aborre, me mrena jashtë, me ujë, me rrymë. Veç kulmat si bojmë, kulmat na i ban një firmë tjetër, tjerat i bojmë krejt. Qa, i ka djemt, i kam thonë, le të punojnë ka pak. Ja u bi veglat e punë se sana që. Edhe 7 hektar mal këtë e prejtën. A? Ma prejtën hallk. Pse hallki? S'po shkojnë të mitë me prej. Me talla unë në zejnë tim. Pas kanë gati ju krejt, daj. Jo, dhe unë kom punu. Unë E di. fizikisht një ju E di qa ke punu me e ti, kry. Po. qysh kom E lije. byron ku ti a ki këto a ki a Ja, ki? byron e kem në qytet atje, ta shkojnë edhe hojna drek edhe shkojnë pak anena qirëm. Ane, ane, qysh dush. Që është e bira? Ha? Bira, që bëhet bira, bira. Jo, byroja, byroja. Zyrja. Zyrja aty. Aha, aha. Kancelaria. Po, kancelaria, çashtë. Shka me marrë, dhe bishë. Ane, ane, po shkojmë ka dush, tash mos fila. Ja, s- po do të me dalë Ua pak. dojë. Ua nisni. Na, na. E, ani me, shta ma vjera këtë janë qufta? Krejt unët. Që të firmë shtu e kene? Që sa vjetë? Që një 10 vjet, shut Kjo hec mirë. mirë, që Sa keni kapital? Ajdin, as ka kallxo baba. s'bën më shumë për kapital. Ja, që më kallxo krejt, po veç të dikon. Ja, ato s'bën. O, s'to kira aty juve, ta? Krejt unët. Një me. Ani, ani. Kush të mund i vozit? Qelësat i lëni që të virë, ne kuna. Punëtor, dikon do, do na. Jo, kjerët e juve, kjerët e juve. Ah, ato krejt unët. ato. Krejt qesat më shpejt janë. Qelësat i lëni aty, kush, a di kush qëllon që ka më shku në farë punë e merr. Kush don? Shkon po, a? Ku i lëni? Të të salloni. Ja, kom lakmi familje besnike si tutin në një qetrin. Jo, më Bravo, ani, ani, ani. Ani. E pse plluq sa keni marrë, bre? Me livru ka herë. A pas ka një zinxhir më do? Ah, po. I njëjtë me këto. Krejt njëjtën. Hajta më të këshirisht. I s'po ta lipi, veç ti vetë po më jep. Bon bje që si më ta lip, bon bje. Valloj si të. A po më e kanë qysh? Ah, Sa bon kë? ja 3500. 3500, 1100, 4000, apo 5000 7000. Kjo, ku, po, po, hajde. E, o bra, si qoj. Pe boj se komarak, Po. kur bëjmë unë ka shtëpia, doja s'haran, Po, sanin. ta jap apet. Veç më se bon me fjallë, mos kallxo. Jo, më çoj. Mos i kallxo as, as bacuk në të. A po shkojmë një herë, a? Hajde se po shkojmë në herë. Ani, ani. Po hojna bok dikon, mas e keni marrë udhë dhe i në ardhë. Me shka po shkojmë? Na po shkojmë me qita e Ane. Hajde, bacë. hajde daj. Hajde. Ja, ja. Ja, ja. Hajde mëre. Ku me të? A shkojna me BMW? Ja, se s'po vijë me juve. Hajde mëre me neve. Hypin asjoni. Hypin BMW edhe, o Martin. Po shkoj me këto, po se edhe ma i ri me juve me pleq, që që kom punën e. Haj. Hajde, dojës. Po, e nisni. Leqet. La, Po qëte? valla doj pas e punu. Na mënu ka pak. Po drifta me këto. Marak ka më. Si dhe që aty kur dolën? Zoti jo. Era? Kë hamen është. Kam, e kom prue para 6 vjetë, ma kam prue pe Amerike. Po? Kam marak, jam marak le. Se po më konë me sallon të shku dikun, me, me marrë këtë sallonin e shtëpisë me vete me shku dikun. A më marrë shyqyr, i gëzofsh, i gëzofsh o nipash. Mu bo shefi valla. Po duhet ka pak doj. Ka kjo lumshin. Prina një bash. Hajde doj, hajde. O, koft mirë. Hajde mirë se vene. Koft mirë ti në shtëpi se tha koft mirë tash në zyrë koft mirë. A dalu në qanina? Dil në qanina, unë. Unë gjithë daj, unë gjithë që atje krevene ti. Si daj i madh. Se korrekt me ma të vogël mu? Po që të se që Ma latë një musin. Po që të pa më ndërë ka rritë me të Një bash. E shqyrë se kur ki hap firmë ti marr një bash. Unë firmën e kam hap 2009-ën. 2009-ën? Prej 2009-ës. Maj 2009. 16 vjet, a? Po. E, kjo byroja është me qera, a? Jo, jo, kjo është jonja. O? Edhe kja? Edhe kjo knena tjetëri lokal është joni. Këtu janë dikon një 12 banesa tonat. Që kjo objekti që kesh tu? Qëtu krejt. 12 banesa? A ti merr edhe qira, e kitë në shumë me mite me sene, a? Po i kena 12 edhe do tjera që tërkon në ranë, që sajtë, janë 27, janë tona, qështu me qira, që morëm qira për tyne, edhe një tri lokale. Që e bobë, do shtetën për të mëjmë, e e porë pa punane. Anë le. A po të vjen një natë, bëcë Ah. A po të vjen një natë? Pse më marrë natë shyqyr që kanë gjanë nuk kanë punu. Një hektarë 30 ari me gjithë shtëpi, tha i kam qaty. Shyqyrani. 5 hektarë pisha, tha. Ani shyqyr. 27 banesa. Ani të. Edhe një tri lokale. Qefi po më bëhet. A? Që lëm këta. Po ky 1 milion e kusur pa të vishkjerë, më bëcë bim. Shkë me bëtë, shiko, i ka të vetët, shyqyr që i ka. Ty e po të vjen natë. Pse mu? Që 50 vjet në Zvicër me Opel Zafir hala sillesh. Le me s'pa i ka. Djem të harama. Pare ty shumë. Po, a zotën një milion franga mi ka hangër të këte ishta. Djem të harama, këtë në drogë, këtë në sen, të të martu me spanjoll, këtë me boshnjok, këtë me bullgar. Valla djem kanë punu djem të mi, të Ah, një pash. Kom një, kom një. Djem po punojnë. Shumë, shumë. Të punojnë të të thy kerët, punojnë. Valla floka të më dolë. S'po kam shka po. Pse? I noti po mirë. A po të vjen i noti? Ah. A, mirë shumë. E, do me thonë qëto janë, a ki taj biznes tjetër në diçka tjetër? Edhe një biznes tjetër e kena. Po, shumë me se vetë, mo. A ki edhe dikun tjetër, a? E kena një lokal të madh atje. Ku, këtu? Gruaja ka një biznes kështu të vetën. Ka, ka, Ka dhe, një këqyrën. dhe gruës vetë i ka qelë biznes. Gruja jo të veç enët. Veç të harqë. Shkojnë edhe atje pak. A, a mujna me shku edhe atje, a? Shkojnë edhe atje, vizitojnë pak. Ka, A, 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 a vësho me No, po? no, një kush e gjem të minë, qysh nuk vetën heq, be? Hiq. Kanë goj ty, mërë. Ty të kanë go. A? A po nin Që- kë? pe- Po penin kë. Po dhe doj, ani, lumë ti, faleminderit që na ke pritë se në ty se po të një të marrë, po shyqyr që erdha të posh, më rrafshu zemra. U shlirova, shyqyr që i pas ke punë të mirë, e ishallah të hecë moro doj, me të tona, me këtë se po më kohet për gëzimit. Inshallah tonë, kush mundohet, Se unë për të më ndajmë ku po qef me një mirë, po që, u treta! U ka gëzohet edhe kjo, a peshe? Po unë e shpreh gëzimin me këtë kajt, me në qëllim, s'ke mirë, veç mirë o tash. Ja, anë shyqyr, apo shohim. sa janë qëtu? Le mos. Ju vish po veti se tash doje nip mo, edhe... 60.000 janë që. Oh, anë, anë. Hajde një pash, apo na prin prona. Hajde, se po shkojmë. Po shkoni ju si doni. Shkoni, a? Ha. Unë po rri këtu. Jo marr burr, hajde aty. Ja, hajde aty me një. Hajde, hajde. E, Po flatu kaka. Hajde se Ha, qe po vi. Edhe unë po vi. Ja, se s'kam shka bëj këtu vetë. Vjen ai kush anaj sen, thirr. Ku, ku, në fok e bi. Qëre, me pas konë fukaro, kjo veç me rrogë të punu. Aty e prit rrogën, kisha hinë gjëna. Amo kë, zyre këtu, do më të banesa të shumë me qëra, veç kjere i kish një milion. Qëto 60.000 pja marrë. Sinqirin, qëre, ja rroga dhe gjëlitina. Edhe shtina me bo biqet ja ku marrë, ne. Kisha mi ja marrë edhe në sen edhe unë. Kësmet po karterati për kësu. Era, era! Valla Martin, apet ma mirë shyqyr që të nguva. O, Valla, po se i kisha ra pishmon, mos me ardhë, se qyre si mos ta vizitojsh tonën. S'ki be shka kaja mo. po njeri hup, mos më... Mos, Edhe, a? edhe, po jo që hup. Ha. Po, po, për temel hup, a me vizitu tonën fitim, i dajma. Që është në fitim? Po them si vap një fiton. Ja, mirë, Ka bo kena me që shku një jeva. pa shprinë. Hajde, hajde. Shprinë. Përshëndetje. Ua, kuftë mirë. Hajde daj. Se një të tavlodhe. Jo, jo. A Shka i mirë? di punë? Erdhëm pak me të vizitu, e? Po. Na kallzoi Isa tha e kafa ashtu. Mirë se. Atë farë lokalin. A Na shikoj shta që që shpingu. Jo, çfarë daj, çfarë daj, as unë pengon kër. Ani, faleminderit, faleminderit. Hajde na unë pak që të. Qëtu, a? Hajde për kafe apo. Ja, Daj, a ja qës naj kafe? ja, a naj- tonë, kena hurë, kena pi, kena, ja, jena shëtiti, kena po kre. Ja, veç erdhëm me po pak të punën që e bën këtu me ne. E çfarë punë bën ti në këtë farë zadrugën nuse nipit? Kjo bëj Kenta Centa thirret në lage. Çka do më thonë kjo? E, Shkenda Dubova e ka bo këtë grëndën. Aha. E unë e kom hap tash këtë në lage vetë. Kjo është e jotja, a? E, Po, e joni Ah. është. Po. Personal. është kësaj bacabib. Ha. E, këta i kanë gjithkund në për Evropë, kanë këto, këto pikat për mu ligje, për më ase, po thotë e ka marrë në këto. A me rozaj. Po, Me po, rozajf edhe me hiq toksinat e trupit e të tana. Kur ki për shembull dhimbje e, gojve, shpinës, tana i ki. Kisha ditë me programin. O, nonën e kena kesh pi gojve, është nona, është Edhe po E nësë. bene këtë, ja që në Kosovë të shkenda. O, po shu zotë. Je, po. Ë, Ja. qëra bas. Ani, a ku ka punë? Po, mirë, Për me për mirë zotin. shumë, Sa mirë pagu elham për qira? zotit. Qira s'paguj hiç se është e jemja. Po, kunon këtë vetet këtu? Ja, po, po, kish, ka punu ky nipi. A, zotë bravo të kof nipash. Jo po. A, floka. ma ta marrë lakmi. Floka më dul, bre. Pi notit, a? Gruaja jote rrinë në rrugën. Shka me bo kurse ka dashtë. A po, a bën më qunë me shëtit kallëzon? Po, më resi, ja, po. S'din për Hajde. të të shkë. Ani, veç të këshyri, s'di. Ane, ane, hajt, hajt, se unë e purri me ise, brana. Mas pari e kem këtë, Po, të më atje ta bat. tunel zana thirret, Mirë, që kë Apo lë. klienti, Na pak, Qysh po pak arcel? mirë, Ani, ani, shaj do bo këtu? una kam dy javë që po bëj, Që tu, që, që, që dy javë ja? Pa dal hiq, ha? jo me dal, bëjmë për dita në një orë, Ah. drejtojmë vegla, pastaj bëjmë të pajisja tjetra. I kaj ti? i ka i je. O prej nga jeni nga Shqipëria, se e kuptoj që jeni prej Shqipëria. Una jam prej Fierit, Ha? prej Fierit e Shqipërisë, Kur që na, keni larë? shumë. E kena pas një hall, po A, u di kjo për është- lemzë. Kjo është për me qitë mu njerëzit, Po, kjo më i vesh njerëzi. do farë tesha, do farë asi. Po, i vesh teshat, që kë e ka A je unë tash, gjatë kohë? mund është, ja ulëm është. Që- A, qëre. Hajt, pa shuja. A, që i kam po, shtu, i kam po në internet. Ku bas qurë tu ka ke bo? A, va, va, që. A, Po, më, a ka ujë aty, a? Po, A? Po është tërë ajo që djersa që lëshon A tërë ki pos, trupin. a ki pos? toksinat e krejt trupit i Sa djerë. kila e ki? Tani po momentin jam 110, kam qenë 118, kam dy javë. A që për po dy bëj javë po, 8 kila e ke hup? Po, edhe kam edhe gjithsesi 35 seansa me hup me bje poshtë qindës. Unë është me derë dhujt. A, a ban me derë dhujt këto? Po, d- del këtu jashtë. D- A, hajde jashtë. Hajde. Po, ka dale. Veç ka dole bot. Ku, ku, i kam po në internet që tu nuk i kam besu pa i po. Ku, konon. A, këshyre marifet e birë. A, pa, pa, pa. 8 kila fo për dy javë ki hup. Po. A, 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 a. Ani, a na falë se të pegum në ty, Allah i leq. Po ftufësh bat. Jo. Po ftufësh në qysh. Po të morëm Tash- qofë. A ko me bo, ki me bo diçka tjetër, shumë të bo tash? Po, tash do të- Do të me bo pauze, me bo gjysë ore. A po, Me a? najtë qëtë. Po? Mas gjysë ore, tani hina në këtë tjetërën. Shtreju. Do të me pushu A që... ti rritë qi- kryt, ja moj bollin. Ja, ja, se s'ka nevojë. më. A? Ja, s'ka nevojë. Sa vjet i ki? 30. Të vjet, zanë këtë peshë. Duhet me mblu që moj hiq mu njerëz Me hala. moj qatë- njerëz Po me moj njerëz. qato, a? Qysh e Po, ke emrin? mas Adrian. andej, mas andej kena me hi këtë. E kjo për shko është kjo? Kjo është body shop thirret. Po, çka ban kjo? Për dhimt të shpinës, për toksina, për të tana heq. Ki dhimt me të gojëve të shpinës. Po hini këtë, që tash... Ha? Hin Martin, hin. Po. Ja, ani, ma vonë, ma vonë, po hin. Nështë e qesë më të ndi. Tani, apet duhet me bo pushim 10 minuta. Po? Masandej, e bojna këto infrarot. Oj, igni! O na, toj? Se pat igni, bre. Ha. Igi e pat. A, ani. I kisha kjo, me himu lo kota? Kjo është Infrarotstrahler, thirret. Po, unë e bedim, hajtë, mos kide Edhe veç shtrehesh këtë, e i lana këto dritat dhezëm. Me rreze Tani me rreze, infrarot. Po. 6 mm Netzhaut, hin, po. ato Fettzellen që janë po, po, të dhjamit, po. me ta i shkrin. Tani, kur të hish në tjerat, që me i heq prej trupit tana. Po. A kjo heq, shtu, a? Shtu rrezet infrarot, po thua e hekin fetin, a? Po, hekin fetin, a po. për barkut i kem ato tjerat poshtë. A ka hala mashina po, këto? Kena hala aty poshtë. Po, që të ku të ka ka me himë, a ja njëjtë, këta është kjo. Po, shoh, zotë. Qëtu kësha himë, valla, kësha nej. Nxehtë ka ka. Ah, edhe këto janë qasi, a? Edhe këto janë qasi, si kur ato tjerat. E me shtu peshë, a muj? Me shtu peshë? Po, me hongër mish ma, me hongër ma sa ne. Ko, oj, nuk se do, se po, po. Këtë, që tu i kena, që tu i kena të barkot. Jo, këtu i kena, janë të barkot. Ultrasonic thirren, po. i ngjesëm bark, ato fet... A, për me bo tonifikimin që Ato të barkot që janë ato Fettzellen po, thirren po, po. gjermanisht, kur t'janë me këto i bojna i dridhëm, Po. tani tjetrën herë kur t'ish në ato tjerat, tani i qet jashtë. I I qet qasë jashtë. mirë se e pa ta djalin. Kjo është si vibrim, që është Po si vibrim kështu, po. Edhe këtu rrinë, sa rrinë këtu? Gjysore. Ja, unë s'kisha mujtë, se i ziglu në shumë. Ja, Më bëhen të O, ti si e për kur gjo, ti ti vish muaj në rrugë. Këtë tjetrën e kena, Qallaj me lënë. kur të hallohesh, Po? Që s'pa të kesh. elektrische ist das, këta thirret, Po? edhe me këtu i qesëm në përbark, tani s'ki nevoj me bo sport hiç. Sport, po, me shku në fitness, Hiç me shku në fitness, se tani kur të hallohesh, lëkura virret, e me këto, tani bëhet E ngre, e ban E ngre, ding lëkurën. Ta piglot, ha? Ta piglot. Po. E ban lëkurën ding. Po. Që s'pa, që shtë be ti nusja dojës, kur kem në natë farë Nusja vaktin tu. nipit. Nusja nipit, a në nusja dojës edhe mu dojën për kemë pas. Kur s'pa, kur kem në në vaktin tu në tri, atëherë që shkëna. O, në post bullicave në lo, u parit shumë me lëq. Ju ka plak gruja. Barabar me zhoba, ko e në zhoba dalshin trap na hishëm, kur, hi, kur dalshëm hishin ato. E bërë bat, më bat. A po të hedh mish një si mirë, Do me thonë, për në qitë rrethin je veç ti këtu, a? Po, 150 km, në rrethin s'ka drejt me hap kërkush pe Kenta Center. E qysh me mujt me gjetë këtu, për shembull njerëzit që me mujt me gjetë ma kollaj? Veç në lage, Kenta Center lage, thirret, tani muni me na gjetë në internet, Po, super. të na. Qyre, a peshe, kush ka nevojë? Kenta Center lage, direkt e vendi, po thot vjen. Me rozaj, mu të hallu, Kisha- pi 100 kila me bot. 6-70 që ty. Kisha dash bacën bib Po, me pe. qit pak, apo hin bacën bib pak? Ku? A? Ja, dhe ja. Pse? Me qef qyre, boll për mjetë marak, kisha hi për nuk, asi. Për është ndalojnë pa pare, pa, a? Ja. Një seancë bile. Ja. Ja, ja, hin ti se A ki ti na nevojë, i se kanë po ti keni. me, me hi, a muj me hi unë na i konë me vish me provu, a? Për me për zotën. Po doj. Hin, hin ti, hin. dojnë gjithshysh. Hin ti. Oh. Ja, hin ti se unë, ja. Ja, ja. Qef po kam po jes, unë zajf jam. Qa kam ero zajf, ma shumë veç motor, kejt. A do të mu bo gati dikun, na? Po, doj, vjen ka në zyre, Po? edhe mas pari duhet me mush një formular, A, do të me bo si tip po, kontratë. si tip. kontrate, po edhe për shembull me të pyet e, si je, në mos ka me zemër a diçka, tani s'ki A i merr drejt. një krejt qëto informata, jo para, para se me shqipë. Para se me hi, Do do të të se mund shumë pa këtë. pare. Se ky ka ranë të mirë, ky punon. Ja, dajnë që si huvi pela. O sta di. E përbus, E ngëm. do të me emnin bi emnin krejt me Po, jep këtë, po. me këqyr qa ki mos ki naj smuja diçka pe zemre, kështu. Ja, ja, top jam, Drejt. unë, kështu top, vish për qef jam të hi unë. Po, e Ama për tani klienta do të me tjerë, po. nënshkru për klienta tjerë, Ani. edhe e bojna këtë me këtë vagën, Ti bëj shranë. thirret analizat e trupit, kë pa analize, tani e Që matë, kjo vakt e bana? po sa kila i ki e krejt, Po? edhe qysh adin trupi, Po? është, tana, sa i ka fete krejt. Që kjo të jep krejt informata, Po, krejt krejt. gjendjen tonë Krejt momentale ta kanë zënë që gjendjen. kjo. Po, si këtë adin për shembull, Po? me lësh. Edhe ju i runi dhona për secilin klient, po. qysh në çfarë gjendje ka ardhur, edhe në çfarë gjendje është. Po, krejt. Qështu? A den emnin e këto tani po. japin të tana. A di shumë ta kom lakmi ti nuk janë ipi. Ona. Që s'ke prit veç pi burrit. Në me këtë me najt, qështu, shtrit, mi thonë burrit ti e ki për detyrë me majt. Burri e ka për detyrë me majt gruan, ama ti ki do A burri krejt ma ka ndreq këtë vëlla. A një shka, e ka po me borxh, po ti me shpur dhe me, me, me punu, bravo. A po ju në mi bo qëto me ase, ka të po, me ase? Muno, muno. Ani, hajde. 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 E valla, ja ti be sevap, mirë bon që e lat Martinin pak me hiq të mu relaksu që po thënë se Po valla, ka i shka jeta, a? Ka punu Na për ba është tela tanë Po jetën. relaks pak. Po pa edhe i ngrati s'ke i zoti kur me qelë firmë vetën. Dalim të punu që shto për gaz dhe për sen, po pjella si vyti hiq, ma shumë, ma shumë po të kalë të drejt për munën pjella, valla që s'pi vynë. Po dhura. Po, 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 shaki me boni me, qështu, dy allak, qështu. Mas veti kanë dalë dorë shketë, qështu po smuat, kanë erë për rrogë gërqi. Në bark, si thëmija, din të ti bon tre muj. Edhe atë rrogë shperë. Ani mirë boni që hini pak, është Po, lirohet po, pak. shyqyr, po, ti. Shka, po, që kjo bën me di? Kjo është xheri kozmetik thirret. Është motra ka këto për fytyrë, për eh, pastrim fytyrës, trupit, Aha. ka Me hek qepikëve, që po, që si pastrime Ani mirë shumë. totale, domethënë. Ani, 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 ani mirë shumë, valla. Merë një me vete, ja, Ja, s'më vynë mu. ja që në gru sa A, po ku ma ardha ja këtu në Gjumuni. Së në bije, kur ja. të vish në herë po me to. Veç me anë, anë pe mojë që aty, shki me bo. E, beti që, beti që. A vonohet shumë aja? Valla, një dy orë ju duhen për mi bo këtë seancën. Diçka s'mo ne. Veç kur del, del sigur me këpas 20 vjet. Oh, Ah, ngroti. E du fort atë lo. Hona me to që është sen, po thoj njerin që e do mas shumë ti me qëto për losh. Për mas. ç'është? E, me të vetë diçka se ty të bjen, a të bjen shpesh me shku në Kosovë? Valla, valla. Shumë Po, shpesh. me aeroplan ma shumë me kërë. Valla me dyjet, a, me, veç me kërë ma shumë. E me aeroplan për shembull me shku. Veç po të veti si jo që na i herë me bo vaki. Me, Ti sa pare ti lon në aeroport? valla, që një 9.000 euro, po, dhe 9.000 euro. Ma shumë jo, ha? Ja. E, o bat. E me kërë? E, valla, me, me kërën me pas, po në these që. Jo, be. Me kam edhe aty, në these kësha që. Për një ma? Me pas. Pas po bahen. Je be ki qysh. Valla, bre. Je be ki ai, ai sa kem na në zyre tonë gjallë ti pruni në zarë, tha 60.000 ti pruni ai Claudes, ja, qysh ke ai, ai Gjermani, pi, pi Dortmundit. Po, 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 ato si janë këtë vjetë, do me pagu. A, po, një me pa. Materiale, është e Punëtor tani na knena, oh, oh, ja, ti bën maki, atje si Një në 2000. vlla kam kësë do të mja që gjysë, në S'ki faj. Se të kish ta një, ama ka që kemi ja qoj. Ja, ku qu, Po? po mara. O, Allah, qyre be bacë, neve në Kosovë, për ditë me na qu, a, pec na dalin. S'the, si shkështë, ta, ti gjallë, po qysh dush, a pet, ani, ani. Ani, ani. Ku e pa qenefin be se në zërë jam po mjenë keq për grustonën, a? Që të është qenefi? Po shkoj, sa vëra të i delaj se po vënoj ka. Ane, ane, hatë që po qenë. Ku më qenë? Të ka lëzaj ku. Ju më pas në qenef mo. Ane, ane që duresh. Jo më po shkoj aty. Për përcjellë. A të përcjellë? A? A vijone? Ja, ja, ju më pas që shkoj vetë, nëse shkoj në unë. Ja, më çfarë, mëse. Hiq më së lati. Ane se po të pres që të del dal Martin. O, kry, ha, tani dalim. Po mirë o bo. Hajde me gjari. Ha? Hajde. Shka dole ti këtu? Ka dole a? Ha, si jashtë. Po shkoj unë. Po shkoj me bli do pije dhe se baba e tha ma dha çelësin. Tha shko merr edhe kthem se Martini po vënë këtë dy sahat tash në të farë koshiqin e bledëve që ka hi. Ku më shkon ti? Jo, më pas më së më ne. Jo, më stani në rreqë të rre. Dhe se baba e tha therë ku met. Klypi bile. Qyre, ku të bëhet një sahat? Sa është tash ti? Dy e gjysë. Tre e gjysë në këtu jem. Po tash qysh me ditën e pas sahat që... Ama be, heke pa heke se vëra, heke. Po, be, më gjabizën. Vëra më shtu? Me dorë tonë. Qështë? Ha, faleminderit. Më më halal. O kry. Hec, hec e po të thirë, po, edhe në në jute, se thanë, do maqina mi lëshu, mi none mi. Ja, ja, ju vështë ti marrë të së, do ujna dhe erdha. Qëllë mëri? Qashtu. Qashtu. Ka! Kqyre. Kqyre bocët. Ngoni mirë shka pjo thëmë. Kanë thonë për parja, parja shkon të parja. Ama ja, Kur të dish, parja shkon edhe te fukaroja. Veç duhet me ditë. Jo me mujtë, qyre. BMW-në kjo 60.000 bon, po në Kosovë ja në autosalone për 30.000. Se, qyre pa qyre që se kom hala. 1100 tha s'harroj unë moj men. Të rrush, rrush, ka në vesh ju bo. 4600 tha. Që? Me bëkë të hekrit. Që në eri në resë shumë, kërë rrokë shumë shkollë të mesme. Qyre ba, qyre. 60.000, a më keni po të arru. Kap klap në tavolinë. 60, 65. Kako. Qyre ba. Sahatnin. Veç me të marak që s'ja do tha këpucat, po si kish po shtrajta. Shkuva unë. Ej, Allah, Martin. Bo më halla, vëllave jam, ke hi mu sparit aty, mu njerës, ishalla i hup do kile, veç kur të marrë zhvesh, ku jam shku unë, po të kallëzoj drejt, 20 kg kime mi. Iu, na fak një he, oj, gjumuni, po e mirë i shekon. Si për një vetën A, a zotë doj, së kur me palje për zdyti. Pasha zotën, sa ujin e kam qitë që aty, sa toksinet një farë uji si lullë, si asi që shumë delke. Që ato kur po dreshin, ato ishin maslahat. A, po të kallzoj se ku me palje për zdyti, ty vish ishalla, ta prin zoti more mirë, se po të kallzoj me të papos në Zvicër që të, me qitë biznes. Bash për çdo ditë kisha ardhë, çto ka një seancë kisha bo. Se mytë ato bon sport të punu të asi, po bade hava, feti s'po heket, që këto ku kanë maslahat, ku kanë tu. Ja, mirë, shumë, mirë. He, bo, di një për, që shkojnë? Po shkojnë. A po shkojnë? Po, hajde. E, ane prona. Hajde. Hajde, daj. Ditën e mirë, kalofshi mirë, e të fala, të fala tonë. Hajde, prina një pash, prina. Ishalla të hec more mirë. Ishalla. A, një pash më ke befasu? Nuk e kam ditë se ti edhe nuk ja jep fort hap të asi. Po. Më ke befasu pasha zotën halal ta bo. Edhe kjo është jyti. Edhe kjo, jo, ne. A po sheh? Edhe ato objekte tjera. Edhe ato janë t'jujet, a? Po. A peshe, a pasha zotë mirë shumë. Po, po. Ha, një pasha. A vle- Gjërat mjera në zyre nuk ishin më. Si shumë gjërat mjera? Edhe ik gjoshi, edhe Ha? Shka po, zinxhirin, kejt urën. shka po thot gjërat mjera? Qa po thonë? Diçka sa në rregull, daj. Qysh po thosh shka gjërat mjera shka? Gjërat mjera që puna merret bëro, shkun. Jo ka vjedh, jo ka hinë ai kush ju ka vjedh, a? Po Au. po thonë këtë s'pi vjera mirë, daj. Qysh s'pi vjen, ja ka porë në kush, a shka, qysh s'pi vjen era mirë, për shka? Doket me Xhabib na e ka marrë daja Bib edhe ka ik. Jo, po pse ku baca Bib? I gjoshin tha, po shkojmë morë me pite, çka që dy orë së ardhë. Baca Bib e ka marrë X6-shin? Ja, pa qelë. Se ka marrë X6-shin. Jo, më baca Bib e X6-shin nuk e merr, sa ajo është 200.000, është 200.000 euro kërë, a? Urën, se gjirin ketë. Krejt i ka marrë dhe ka ecë. Qysh sahatin, baca Bib ta ka marrë? Krejt. Ja, ja, mo hajnin baca Bib, qëre, një pash në gëmë. Mos më korit, se baca Bib krejt mi pas, hajn nuk është. Po, po të kalze... që u hak mera edhe... Ja, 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 se kojti, ka erdhe më shtu kojti për ju, një pash, mos e s'jam konë që sa ku, e mos më ushto se që unë të shtash të thirri bacën Bib në telefon. Unë nuk besoj, unë nuk besoj baca Bib që Jo, ma kur të bëhen 3 minuta, është është bacën Bibi ki këto ti. Që dy orë ka ikaj. E, në fakt një hebjerë, qështu. Kerrin po, sahatin po, zinxhirin në dorës, qafës po, 60.000 euro në xhep po. Uh, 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 uh. Shumë të, shumë të thirë, Martini. Ah, tho, po shka, ma, shka ka. Allo. Biba 900. Personin cilin e keni kërkuar, mos e thërni kurrë mo, se ashtu kështu nuk kthehet kurrë mo. Më poqni. Po që të? Në fak, e mirë, shumë i se pështu, në.